Gjatë vitit 2022 në Itali është regjistruar një rritje e numrit të gazetarëve të kërcënuar dhe friksuar për shkak të punës, në rritjen e numrit të ankesave të tyre për kanosje dhe një reduktim i denoncimeve nga ana e autoriteteve për t'i marrë në mbrojtje ata. Por për më tepër kam në lidhje kolegen ton Alba Kepi. Kepi, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë thuhet në raportin e publikuar së fundmi? Në faktis në raport publikuar nga Observatori Kombëtar Informacionit, i cili ka marrë në analizë 9 muaj të pasë të vitit 2022, dhe të dhënat janë vërtet shokuese. Pasi kemi një dyfishim të rasteve për të njëjtën periudhë kohore në krahasim me një vit më parë, pra të rasteve të gazetarëve, videooperatorëve, blogerëve, të cilët janë kërcënuar, janë kanosur për shkak të punës së tyre. Është rritur numri i pandive për shpise apo ankesa ndaj punës së tyre në një farë mënyrë. Ka sjellë një kërcënim të lirisë të profesionit, të lirisë të medjes, dhe kemi një reduktim të reagimit të denoncimeve të autoriteteve italiane për të marrë në mbrojtje gazetarët apo punonjësit e medjave të kërcënuar. Janë të dhëna vërtet shokuese, pa që sa është referuar me një vit më parë, kemi një dyfishim të numrit të tyre, janë 564 punonjës medjas, se që të në muaj të parë të 2022, janë dokumentuar se kanë pësuar kërcënim, kanosë, të shakë punën të tyre, në kundrejt të 288 që ishte numrit tyre një vit më parë. Po krasë si raporti, pak të ditë më parë, ka që Ministria Brëndshme Italiane, e cila për të njëtën periudhë të orë, ka publikuar raportin e saj e bazuar në dokumentat që ajo zëtëron. Është një raport i cili është krejtë ndryshe me një numër më të reduktuar të gazetarëve dhe punojët të medjave të kërcënuar, apo të kërcënuar për shkak të punës të tyre, dhe një farë mënyre vë në pikëpyetje atë sa është dhe reagimi i të gjitha medjave, organeve të informacionit në Itali. Pasi për ta, ky raport i autoritetit shtetërore nuk është aq i besueshëm, pasi për faktin se në padit, në ankesat, në gjithçka që ka të bëjë me punën e gazetarëve, duhet analizuar për atë gjithë ato që janë problematika që për shkak të abuzimit apo instrumentalizimit të padive dhe të kërkesave për denoncime penale ka bërë që të mos jenë në renditur në raportin autoriteteve shtetërore. Nga këto 564 gazetar të kërcënuar gjatë të 2022, rreth 29% për tyre janë femra. Kemi gjithashtu ndër këto cifra rreth 172 raste të cilat janë episode konkrete të dhunës fizike, të padive për shpitje, apo dhe të reagimeve të tjera të cilat kanë kënosur lirinë e medjave dhe të informacionit. Pra të dhëna absolutisht shokuese. Po, Alba, në krahasime dhe me vendin ton, sa të mbrojtur janë punonjësit e medjave në Itali? Në fakt, ajo që ka mungon Shqipërisë është harcimi i një dokumentacionit të tillë. Është mbledhja e të dhënave të tilla nga një observator, kombëtar informacionit, i cili duhet të njihet nga organet më të larta, siç njihet në Itali, nga presidenti i Republikës, nga qeveria të tjerë. Dhe në bazë të atributeve që ka do të ketë ky organ, mund të dokumentohet dhe të vërtetohen të gjitha rastet e kërcënimeve, kanosjeve apo pengimit të punës të gazetarëve. Pa dyshim, Italia është një vend demokratikë, një vend i cili ka një nga vendet anëtare të themeluese të Bashkimit Evropian, në cilat respektohen mjaft mirë të drejtat e drejtë e profesionit, por dhe të njeriut. Po pa dyshim është një vend i cili ka mjaft problematika të lidhura me korrupsionin, me mafiat, me korrupsionin, që pa dyshim ka është në listën e të gjitha personave, e të gjithë punojtëve të medjave të cilët janë kërcënuar gjatë këtyre viteve. Në krahasim me Shqipërinë, pa dyshim, duke qenë një nga vendet sipas raporteve botërore me një numër mjaft të lartë, me një nivel mjaft të lartë korrupsioni dhe hartimi i dokumentave të tilla dhe mungesa e një organi të tillë të njohur nga numri 1 i shtetit, pra nga presidenti i Republikës, e vështirëson të dhënat kombëtare. Vështirëson dhe fakti se urdhri i gazetarëve apo urdhri i përmbrojtjes të punojve të medjave nuk funksionon si duhet në Shqipëri, apo nuk ka demonstruar me fakte apo me prime konkrete ajo që ka kërkojnë, pretendojnë përfaqësuesit e medjave, gazetarët, dhe operatorët, të cilët shumë herë pra janë peng i instrumentave korruptive të qeverisë apo të dhunës verbale, shumë herë të adresuar dhe nga numrat personat më të lartë të qeverisë shqiptare. Alba, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje. Faleminderit. Mirëmbrëmje.